Arrestohet ylli telenovelave. Çfarë ndodhi me aktorin William Levy? William Levy ka përfunduar në prangat e policisë amerikane. 44 vjeçari është arrestuar në Florida për sjellje të pahishme. Mediat e huaja shkruajnë se aktori akuzohet për dehje publike, sjellje të çrregullt dhe hyrje në një prom paleje. Gjithashtu është publikuar edhe fotografia e tij arrestimit ku ai nuk duket në gjendjen e tij më të mirë. Telemundo shkruan se ylli telenovelave mbetet në paraburgim në burgun e Weston, një qytet në Florida. Ndërkohë deri më tani as ish-partnerja dhe as fëmijët e yllit të telenovelave spanjolle nuk e kanë komentuar situatën në rrjetet sociale. Kujtojmë se ky rast shënon incidentin e dytë ligjor për të në më pak se një vit. Vitin e kaluar policia u përgjigj një telefonate nga ish-partnerja e tij, Elizabeth Gutierrez, pasi ajo pretendonte se Levy ishte shumë i dehur dhe nën shoqërinë e një gruaje tjetër në shtëpinë e tij.